LDK e Feriza i djenë në një konferencë për media është ankuar për mbyllje në salës operative si pasoj e dëmtime të pajisjes të quajtur Autoklav. Bartë Zeqiri nga kjo parti tregoi se ta shetre dit kjo salë për qëndron e mbyllur ndërsa pacientët detyrohen të presin për operem. Si shkak i prishjes së pajisjes, domethënë gjithsesi autoklavit, pacientët nuk po mund me hyjnë në sallat operative dhe me marrë shërbime shëndetësore, të cilat janë të përcaktuara sipas organogramit të spitalit. Është defekti ka ndodhur se 3 ditë dhe si pasojë e kësaj, pacientët po duhet që të gjejnë mënyra alternative tjera, të shkojnë në për spitale tjera, brenda shtetit dhe jashtë ose edhe në ato private. Kjo bazu në të dhënave që thonë qytetarët, është një prishje teknike shumë e vogël, ku sipas tyre thuhet se është prish dera e autoklavit, edhe për shkak të kësaj gjithë sistemi i organigramit të spitalit ka rënë për shkak se nuk po mund me i sterilizuar instrumentet që për me vazhdu punimin operativ. Vetë fakti se është që 3 ditë është mbyllur salla operimit, të lënë me kuptu se tash për momentin situata është jashtë kontrolë, në kuptimin që janë grumbullu rastet e salave të operimit. Konkretisht me numër sakt nuk muj me konfirmu, po që po besoj se të paktën 3 ose 4, vetëm unë se i di kështu personalisht, janë duke prit të më thonë me morë trajtimin në spital. Këtë ankesë LDK-s e konfirmoi drejtori i spitalit Ferizaj Selajdin Salahu, a i tha se nga e premtja është mbyllur sala, teksa operatori do t'i duhet edhe më shumë kohë për t'a reguluar këtë prishje. Petë premtës të kalune, pas dite, autoklavën e kena defekt. E kemi thirë operatorin ekonomik që e ka tenderin për servisim edhe riparim të autoklavit, e ka në risetu të premtën, mi për nuk ka funksionu. Janë alë qëtunën kanë punu një kotë gjatë, edhe kemi pritë që të atë ditë me okrytë, mi për jo. Edhe atë ditë nuk kanë arritë me përfundu, me riparu. Gjithashtu edhe në djelën kanë punu, të hanën edhe të martën, me të hanën edhe të martën, që bje dje edhe par dje, përshka këse autoklavit ka qenë jashtë përdurimit, edhe kemi metë pa material steril edhe pa instrumentet sterilizume, nuk kemi kry intervenimës operacione elektive. Operacionet elektive janë operacionet që i këna në list të pritjes, përko në dikon silët eventualisht një mujë ose dy mujë. Për derisa operacionet urgjente, kemi pas me i referu në QKK, mirë po nuk kemi pas asë një që kemi referu, se s'ka pas rast urgjente. Sot, dje, kanë përnu derivon dikon mas dite, edhe si pas komunikimeve që kemi pas me operatorin ekonomik që u kënë të e krynë, servisimin dhe riparimin e autoklavit, kanë thonë një gomë izolatore derës edhe përfundur mirë, edhe pse e kanë vendos gomën, prapë nuk kanë arrit me regullu, sot janë kanë punu, i kanë përësit edhe disa pjesë, si pas tyne në merë, ju merë edhe dy ditë të tjera, në ndërko ne kemi bo një marveshje, ose kemi bisedu me spitalin e përgjeshëm të Gjelonit, ku sot veç e kemi dërgu materialin edhe setët për me sterilizu, e kemi shrujdu ato klavën e tyre për këtë qëllën, dykon tash besoj që kanë marrë një. Edhe për operacione elektive, besoj që edhe urgjensat, sot i kemi pasur urgjensat në i kry. Nga drejtori i spitalit u kuptua se nuk u paraqet asnjë rast urgjent.